Po në rastin e Kuksit, të bëri përshtypje, një baba me të bijën e tij, e cili aksidentohet, ka qenë një rast në fakt që ka ndodhur vetëm në këto dy ditë, ka humbur kontrollin e makinës dhe ka rënë në humner. Edhe ky është një rast i rëndë. Po, pikërisht don nga kjo, nga humbja kontrollit drejtimit të mjetit, se ka shumë arsye. Për cilat arsye humb kontrollin e automjetit? Don nuk përqendron vëmendjen, heq vështrimin nga drejtimi i lëvizjes. Në momentin për shkakun që një drejtues mjeti nuk e përqendron vëmendjen gjatë drejtimit të lëvizjes, heq vështrimin nga do duke përdorur celularin, duke bërë bizeta të ndryshme ose duke mund të ketë qenë edhe për arsye të ndryshme, po mund të ketë patur një problem shëndetësor ose familjar. Edhe për shkaqe të mos manovrimit si duhet të sistemit drejtimit dhe të frenimit, sidomos të kamjes të marsheve, se duhet patjetër që një drejtues mjeti duhet ta përshtati dhe në shpejtësin në kushtet e rrugës me cilën ecë. Patjetër, po. Nuk mund të qarkullosh ti me një marsh të lartë, me marsh të 4-5, ku shpejtësia është mbi 120, 130, 140, një segment rrugori, të cilat duhet patjetër të ecësh me 60-70 kilometra në orë. Pikërisht këto shkelje, po mos mungesa e njohurive të domosdoshme për sa i përket don njohurive për sa i përket pakujdesisë për zbatimin e rregullave të qarkullimit rrugor çojnë në këto ngjarje don me pasojë për jetën dhe shëndetin jo vetëm të drejtuesit mjet, por edhe të tarëve. Po mosha, mosha bregu si duket mosha e drejtuesve të automjetit, të cilët gjobiten më së shumti, shkaktojnë aksidente më së shumti, bëjnë një parkim të gabuar, pra mungon edhe njohuria respektive, sepse në të dyja rastet kemi 40-46 vjeç. Pra le të themi drejtues automjeti, të cilët kanë përvojë, që kanë një përvojë kur vjen puna në rrugë. Një shprehje popullore thotë që timoni nuk jep mosh, por sipas statistikave, të gjitha shkretët e kohës rrugor preken dhe hasen në përditshmëri, por le të themi moshat që janë më tepër që ka një probabilitet më të madhë për të përfshirë në një aksident rrugor, janë moshat e reja, nga 25 dhe në 35-20 vjeç, kanë një probabilitet dhe një risk më të madhë për të përfshirë në një aksident rrugor, apo për të kryer dhe një shkelje rrugore. Po përse e përket kësaj moshë më falë, do të përgjëri përsej të kësaj moshë, do të duhet thëmë dhe shme statistikë që pikërisht në momenti për shumë një drejtues mjeti krijon një vetbesim të tepruar përsa i përket drejtimit të automjetit. Pikërisht në këto momente ai don përbën don problem, është problem përsa i përket don aksidenta automjetësie, se krijon një vet siguri të tepruar. Një vet siguri, kjo mosh thua, krijon një vet siguri? Kjo mosh. A janë më pak të kujdesshëm me automjetin kjo mosh se sa mosha e re? Janë më pak, se mosha e re për shkakun është dhe prirur disa një kategori të caktuar, se nuk mundi përfshijmë të gjithë kategoritë, por domosdoshmë mosha e re don edhe kur merr patentën për shkakun në moshën 18-19 don probabiliteti i ndodhjes aksidentesh më i vogël se sa kur ti don të fituar një siguri, një vetbesim të tepruar. Se pikërisht pakujdesia është në formën e vetbesimit të tepruar dhe neglijencës. Do të kenë një vetbesim të tepruar në drejtimin e mjetit dhe neglizhon do gjatë lëvizjes së automjetit. Po qarqet i ndan dot shpinë, cilat mund të jenë qarqet që kanë më së shumti aksidente, që ka një prirje, kanë dot edhe një ndarje veri jug kur vjen puna tek respektimi i këtyre rregullave. Po aksidenti automjetik ka ndodhur për shkakun në zonën e Krujës, të Lezhës, ka ndodhur në Shkodër, ka ndodhur domthonë në zonën e Fierit. E mesme. Po jo, edhe Elbasan, do Peqin Elbasan. Është qartë. Se këto kanë qenë rrugë, kanë qenë akse rrugore që kanë pasur probleme apo akse rrugore të cilat kanë dhe problematikë për sa i përket infrastrukturës dhe tabelave dhe shenjave rrugore të cilat nuk janë të plotësuara plotësisht. Do të thonë kemi një përmirësim të dukshëm të sinjalistikës horizontale dhe vertikale, por ende do të ka segmente caktuara, do të thonë që nuk janë plotësisht sipas standardeve. Po gjobat si jemi në raport me gjobat? Mirë, duhet rriten, duhet ulen më shumë, si e mendon ti? Ja, disa lloj kundravajtje sipas mendimit tim, se mendimet janë të ndryshme, po, don që po pikërisht për ato lloj kundravajtje të cilat janë burim aksidenti dhe për shembull në normat e sjelljes në 152 të kodit rrugor, don maksimumi i gjobës është 10 deri në 30 mijë lekë, një gjobë të vjetra. Mendoj që këto don ti po ka shkuar sot për parkimin 20.000 vjetra. Don përsa i përket për shumë manovrave të drejtuesit të mjetit, parakalimit e gabuara, donë këthimi sensit në një segment të gorë të cili nuk lehot, sidomos në këthesa, ose ndryshimi i korsis, ose kur këthejet nga djathan të majsës, shpesherë dhe për pafësi profesionale, ose për shkak të trafikut, a i rinë në korsin e kraut djathë, dhe do të kalojnë korsit kraut majtë. Duke kaluan korsit kraut majtë, bëhet pengesë për drejtuesit e mjetit dhe krijon trafik të volum trafiku artificial.
pikërisht për këto lloj kundërave të cilat janë burim aksidenti. Duhet të rritet masa e gjobës. Angelina, ka mosha e re respekton policinë apo jo? Kur ti ndalon edhe, domethënë si është raporti i tyre me me policinë? Nuk është se kemi asur probleme. Ta kuptojmë pa, nëse se kjo është shumë rëndësishme, jo, pra vjen por... me një lloj edukate. Jo, unë do thoja që në rast se punojmë si policist, do zbatojmë me përkëmëri kodin etik, ose do ketë një komunikim korrekt me drejtuesin e mjetit, pa dyshim që po. Kemi edhe raste, nuk po them, kemi edhe raste që një drejtues mjeti është treguar si thua cinik, arrogant me një punojës policie, por janë raste të shkëputura ato, siç do të ekspertit. Në përgjithësi për shkakun ka don ndiem të rinj që janë me edukat, zbatojnë rregullat e qarkullimit shumica, 80%. Është një kategori e caktuar të cilët do nuk e respektojnë ose e shpërfillin do në punojnës e policisë. Pse ndodhë kjo? Pse ndodhë? Janë shumë faktorë pse ndodhë. Pse ndodhë? Janë shumë faktorë. Para do në që varet nga edukata rrugore, varet nga familja, varet nga shoqëria, varet nga ambjeni ku shëriturej si drejtues mjeti, dhe do në pikërisht edhe nga faktorë të tjere, dhe nga shoqëria, ose për të dukur dhe mosha adolescencës, për të reguar që ja unë qa bëjnë në opinion në shumë vërë të ti. Interesant. Dhe më shumë ndodhë kur janë të shoqërua një grupë qunash ose shokësh në ato mjetë dhe mendojnë se po e vem në loj për nëjësën e policisë ose po bëjnë pak kalat në të poshë. E rastet shkëputa, të rala, nuk është se... Shko, duhet nalim edhe pak të këprindrit, edhe të këprindrit, sepse e kam vënë re kohët e fundit, pa, kohët e fundit në fakt ka patur një tërheqe vëmëndje nuk shikon më fëmijë të cilët i jenë në vëndin e parë, po mund të them që...